Tregu i dritrave mund të konsiderohet si një ndër më abuzuesit në Shqipëri. Edhe pse kuotimi i grurit dhe misrit në tregjet ndërkombëtare ka rënë me 2 herë në raport me një vit më parë, çmimi i bukës vazhdon të jetë 80 deri 100 lekë kilogrami. Nga të dhënat zyrtare të marra në doganën e Durrësit rezulton se nëse në nëntor të vitit 2007, një ton grur blihej me 420 dollar, tani një sasi e tillë kushton më pak sa gjysma, ose 200 dollar. Çmimi i produkteve të dritit u rrit deri në 40% në Shqipëri në kohën e rritjes së tij në vendet nga ku ne importojmë, por ashtu si edhe me tregun e naftës, ndërsa çmimi i importit të shpërgjysuar në treg produktet e brumit vazhdojnë të tregtohen pa asnjë ndryshim si një vit më parë. Në krahasim edhe me vitin e kaluar, po të llogarisim që çmimet e grurit me tani janë i ulje rreth afërsisht 50% në ulje në zbritje. Kështu e njëjta gjë ka ndodhur me misrin. Rënja e çmimit të drithrave pasqyrohet edhe në bilancin e doganave, ku vlera e zhdoganimeve ka pësuar një ulje 2 herë më pak se sa një vit më parë. Grur që vinë nga Europa dhe kemi të bëjmë me tarifë doganore 0 dhe grur që vinë jo nga Europa, që normalisht ka taksën doganore 2%. Edhe zhdoganimi është ulur në raport me çmimin e bursës së grurit, rreth 50%. Krahasimi i çmimeve mes këtyre periudhave çon në rezultatin se edhe me drithrat po abuzohet nga grosistët, dhe se ky treg i reflekton ndryshimet e çmimeve në vendet e importit vetëm kur ka rritje të produkteve.